Vërshimi i ujit nga një kanal në vitin 2018 u shkaktoi përmbytjet e banesave. Disa ditë pas ngjarjes, ata ngritën zërin nëpërmjet kamerës së televizionit Adrianet, duke kërkuar që dikush t'i dëgjonte. Sot, pas më shumë se dy vitesh, janë sërish banorët e lagjes 15, e njohur si zona e Porto Romanos, të cilët kërkojnë dorëshpërblimet për dëmet që u shkaktuan nga përmbytja. Banorët shprehen se një komision i ngritur atë kohë nga vetë bashkia e Durrësit i vlerësoi dëmet e shkaktuara nga përmbytjet, por ata shprehen se ende nuk i kanë marrë ato. Problemi ynë është sepse ne jemi përmbytur në vitin 2018, në prill të vitit 2018, dhe nga ajo kohë erdhën komisioni i qeverisë vendore dhe bëri verifikimet e duhura, dhe pasi u verifikuan gjitha përmbytjet në për çdo familje, na premtuan që do dëmshpërblehemi. Dhe fakti është sepse ne nga viti 2018 deri edhe sot nuk i kemi marrë shpërblimin e. Ne jemi përmbytur në 15 prill të 2018-s. Janë hapur rezervuaret në kohën me shi, ai kanali përballon urat e shiut, dhe si përfundim, uj i rezervuarit në ka yrë në përbanesat. Vetëm mua, për shembull, në familjen që jam për 3 vetash, kanë erë komisioni nga qendra administrative, edhe më kanë vlerësuar se jemi 3 familje në një yrje, më kanë vlerësuar 10 milion të litra, ose 1 milion të reja, mobileri edhe shtresa të gjitha, divan qarë janë gjitha. Dhe si përfundim, ne nuk e kemi kundërshtuar vlerësimin që kanë bërë ata, edhe shtëpin nuk më kanë vlerësuar fare që unë kam marrë borsh që kam bërë ndërhyrin, më ka shkuar 10 milion ndërhyrja brenda. No, jemi banorë të përmbytën, ka 3 vjetë, s'kemi lënë dyrë pa kërku për drejtën tonë. Në të gjithë botën, janë të drejtat e njëri njënë, të këne janë hunë. Se luj ka luj njëri njënë, ka shpia të shkoje. Kur ati të përmbytë në njërë gjepin e fmis, e s'pa ishet kreta, atëhere ku është jetë e saktë. Ne e bim përmbytë në ka 2-3 vjetë, ne e asë një lëjsh shpërblimi, ka ardhë komuna, dhe i kemi shëqëru me kamëqinë, se nuk futëshim totë. Pa dhe, e kërkëm komë bashkisë Durrësit, të administratës, që ne të nashë përblin. As vlerësim, si kanë bërë vetë, jo si kemi bërë na. Në nuk kërkëm më shumë, kërkëm që ato lekë që në tapin. Në lidhje me këtë problem, banorë shprehen se janë drejtuar avokatit të popullit, ndërsa, si pas tyre, bashkia është justifikuar të komisioneri i avokatit të popullit, se tashmë bashkia duhet të paguaj dëmet e tërmetit. Për këtë punë ne jemi drejtuar avokatit të popullit, edhe avokati i popullit i ka prunë disa shkresa bashkisë Durrësit, ku e rekomandon që t'i japë zgjidhje problemit tonë, dhe faktikisht edhe sot e kësaj dite nuk i ka dhënë zgjidhje. I jemi drejtuar avokatit të popullit, se këta nuk na, ju kemi shkuar që na, për çfarë na kanë vlerësuar, i jemi drejtuar avokatit të popullit, këta na kthejnë përgjigje tashi që ne do bëjmë ndërtimet e tërmetit. Komisioneri i avokatit të popullit thot, juve thot, mos i gënjeni këta njerëz me këto shprehje, se ato pagesat e tërmetit i ka paguar bota. Në lidhje me këtë çështje, në ditët në vijim, Adrianet do të sjellë dhe reagimin zyrtar të bashkisë së Durrësit.